Forcat Reneja kanë zhvilluar një aksion blec në qarkun e Lezhës, të mbështetur dhe nga policia vendore në të tre komisariatet e qarkut. Mbrëmjen e së martes janë ushtruar kontrolle në ambient apo lokale, ku dyshohet se frekuentoheshin nga persona në kërkim që mbajnë armë zjarri pa leje, lëndë narkotika apo që janë autor të veprave të ndryshme penale. Gjatë këtij aksioni në Mamurras është arrestuar Astrid Seferi, 36 vjeç, person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, autor i një plagosje të katërfish në vitin 2017. A ishte shpallur në kërkim, pasi gjykata Tiranës i ka vendosur masën e sigurimit personal arrest në burg për veprat penale, vrasje në rrethana të tjera cilësuese, mbetur në tentativë e kryer në bashkëpunim dhe armbajtja pa leje. Ky shtetas në vitin 2017 në Laprak, Tiranë, në bashkëpunim dhe me vëllain e tij, gjatë një konflikti për motive të dobëta, ka plagosur me armë zjarri katër shtetas. Gjithashtu, gjatë aksionit të policisë janë shoqëruar disa persona për verifikim dhe më pas janë lënë sërish të lirë.